Elon, apo do mi fitu 20 euro? Normal? Tu nej, qështu? Të nejt, hajt. Nëse e pen qëtë gotë ujë për 20 sekonda, 20 sekonda, i fiton 20 euro. Shumë e thjesht, 20 sekonda do të me pi qëto. E pas ke mu shumë ti me qëllim. I ki 20 sekonda për me pi. Okej. 20 sekonda të me bo me pi, okej? Pres jam. 1, 2, 3. Shpejt, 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 10. Shpejt, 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 shpejt. 15 sekonda e 15. Kesh të dhe. Sa sekonda thash do të mi bo për me pi? 20. E sa ke bo ti? 15. Mi sa ma pa? Valla në një. Ja, ja, ja. Kesh të plas të pi ujë. A thash 4 herë? No. Den mu? A, No. a thash 4 herë, do të 20 sekonda. Pse i bone 15? Hoz. Tjera herë, tjera herë, që cosh, i nga në rregullat më mirë. Bere me kohë? No.